Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar sot ashpër ndaj aktit normativ të qeverisë për të shtyrë me 6 muaj zbatimin e ligjit për statusin e nëpunësit civil. Në një deklarim për mediat, Basha u shpreh se ligji në fjalë ishte një nga tre ligjet mosmiratimit të cilit solli mosmarrjen e statusit të vendit kandidat në BE. Sipas tij, konsensusi që u dha në 13 maj u shkel. Basha deklaroi se kryeministri shpërfilli paralajmërimet të opozitës, duke e kthyer vendin në një banana republik. Kreu i PD-s nënvizoi në fjalën e tij përpara medias se kjo është një situatë e rëndë për demokracinë në vend. Basha bëri të ditur se në orët në vazhdim do të mblidhet grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe Partitë Aleate për të vendosur mbi hapat e mëtejshëm që do të merren. Edi Rama shpalli shfuqizimin 6 mujor të ligjit për nëpunësin civil, ligji miratuar me konsensus dhe unanimitet në Kuvendin e Shqipërisë në 30 maj të këtij viti. Ky është një nga tre ligjet mosmiratimi i të cilit solli mosmarrjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë dhjetorin e kaluar. Duke vënë mbi interesat madhore të vendit interesa egoiste dhe meskine, Rama shpërfilli paralajmërimet e opozitës dhe hodhi poshtë me një firmë të vetme konsensusin unanim të mbarku vendit 4 orë para se të hynte në fuqi.